ende jemi të imësu njëni tjetrin edhe nivelin e lojës qysh kena me bo bashkë. Jo, më bon kompani. Andaj, edhe nëse humbin në Gjermani, për mu nuk duhet ishte fundi botës, as për peje nuk duhet ishte, sepse hala është një ekipiri, kështu që besoj që... E kemi një befasi. Edhe Arsioni se ka ditë dhe se kena prit, po kam vjërzi. Po befasum. E mirë. Përshëndetje. Mirë se do të theve. Asune nuk e prita, asune nuk e prita definitivisht. Adhuruz basketbolit, që shka thonë Gjordani, I'm back. I'm back. Shtu që edhe unë nuk theva, nuk e ka ditë, me meritoni sot më gjesë kemi bisedu, as kjo nuk e ka ditë, bile ishte pytja mundet me ardha po jo, masi e kishin ustimin të planifikum për sot, por e kanë lonë për nesër. E kanë lonë për nesër, nga shti. Shtu që shumë mirë, masi me meritonin edhe Prishtinën, e patëm arritat suksesin e ashtë zakonshën, shpresoj që edhe me pejën keni me bodë, dhe ishte ashtë ju një gjova. Pesojnë. Andi, Ulpiana. Da gënë që shi. O shtë dhe zetë një po dhe opet më këthy Adhuruz basketbolit me juve, s'po këthejmë në senet këqia, ato kanë me të mra panesh, prej sot po e vazhdojmë naturisht jo me komentime, pasi për komentime na duhet edhe pak, ato e lojmë andit. Veç vazhdojti, unë ndërë. Da gënë një misafer. Atër, ondi talam e në gjysë. Po, gjysësi ishte knajtësi edhe me të vërtet befasie kënshme. Edhe qka ke të thonë, ondi? Edhe që shte të thonë, ondi? Këm të thonë, këm të vojlë për pejen që edhe nëse humë të në Gjermani nuk është fundi botës, shkaku që është ende skuadrë e re, është visë